Prezidenti i Kosovës Gjos Osmani në intervistë për Zyrin e Amerikës ka folur për zbehjen e raporteve me saj dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, teksa ka theksuar se interesi i Kosovës është për të dallimeve me kryeqeveritarin. Ne duhet të bëjmë atë që në Shtetet e Bashkuara dhe në ushtri e quajnë riorganizim, të bëhemi sërish bashkë, të bashkojmë forcat sepse interesi i Kosovës është për të dallimeve që mund i kemi. Dhe ne e shohim që në këtë moment kur ka shumë luftra në vende të ndryshme të botës, përfshi kontinentin ton, Kosova natyrisht nuk është prioritet kryesor liderëve botërorë, tha Matteo Osmani. Pra Kosova dhe si shqiptar në përgjithësi ne jemi pak për të qenë të ndarë, siç e kam thënë gjithmonë sa i përket interesit të vendit ton, duhet të punojmë pavarësisht a jemi sot në pushtet apo dikush është në opozitë. Interesi i Kosovës duhet të jetë mbi të gjitha dhe janë disa tema që duhet na bashkojnë. Shtoj më te ajo. Matteo Osmani ka potencuar se mbrojtja e suverenitetit dhe integritetit territorial, integrimi euroatlantik i vendit janë prioritete kombëtare. Nganjëherë shkon më ngadalë, nganjëherë shkon më shpejt, por më rëndësish është që koordinohemi, të bashkëpunojmë dhe që Kosova të ecë përpara, duke mos mbetur prapa. Sepse nga një herë kjo dritarja mundësive hapet për një periudhë, por pastaj mbyllet për një periudhë më të gjatë.